Mirë tifoz, Kuqezi kanë rezervuar një pritje madhështore kombëtares shqiptare të futbollit që mbërriten rreth orës 15 në aeroportin e Rinasit. Për t'i pritur djemt Kuqezi, ishë në aeroport edhe kreu i qeverisë Edi Rama dhe Ministre e Sportit, Lindita Nikolla, së bashku me zyrtarë të FSHF-së. Me njërë nga Rinas, si ekipi kombëtar ju bashkua ceremonisë zyrtare të pritjes në Kryeministri. Në fjalimin e mbajtur për para futbolistëve, Rama jo vetëm lavdëroi herojt Kuqezi për arritjen e pamenduar nga shumë kush, por të ndëruar nga kushdo, por hodhi poshtë zëra që kritikuan Kuqezit pas humbjes me Serbinë. E rëndësishme ishte edhe paralajmërimi i kryeministrit për ndërtimin e stadiumit të ri të kombëtares, Arenën Kombëtare të Tiranës, për të cilën tha se ka nisur punimet pas një raportimi të përbashkët me presidentin e FSHF-s, Armand Duka. Tani që e bët kombëtaren si përmarrjen më të madhe europiane të Shqipërisë dhe kthyet në atraksionin më të madh kombëtar, Arena Kombëtare e Tiranës është një imponim për ne. Nuk e dyshoj që cinikët e pandrejshëm cilës si që pat edhe vetë, i kemi jo dhe aqtë pakt mes nesh, sidomos kur ngjarjet nuk shkojnë si që dëshirojmë, do të hedhin helmin e tyre. Nuk do të mungoj asaj shpreja kulmore e varfrisë sa spiratave. Populli s'ka bukë, ju merin me sport e me stadiume. Si që munguan as djetë thonë, Shqipëria përpërmbytet, kryeministri e ka mendjen tek futbolli. A thua se sporti dhe stadiumet u hanë bukën këtyre mendjen ngushtëve, apo se mesajët e mija për kombëtare ndje më pengonin të kryet e tyren lidhur me ujra dhe dal nga shtrati në disa zonat vëndit. Miku im Salihi tha atë natë, kur u takuam për parë nisjes suaj në Armeni, me zi pres me fitu, se kam qef me të pa kur t'ju thush qepe një gojë. Emër mik, gojë dhe shqepuna, të atyne që nuk din qa është puna, nuk din qa e në mundimet për me arrit rezultate. Nuk din qa duhet me përbalu, kur stuhit të prekin, te kësa mundohesh në gjithesh më lartë, nuk qepen kur. Prite kur të fillojnë prapë në qërëshorë, dhe të nga tregojnë kush e ka fajnë pëse nuk dollëm kampion e Europe. Në Europianin me kokën lartë, jo si Shqipëria vogël, por pretendojmë si Shqipëria madhe, u shprej kapiteni i kombëtares Lorik Cana. Këtë radhë besoj se kjo kombëtare ka arrit një gjë të pa përsërishme deri tani që ne çdo lloj betaje mes vete, çdo lloj xhelozie, çdo lloj interesi personale kemi lënë anash. Jo që në kaluar nuk është bërë, por nuk është bërë mjaftueshëm. Këtë radhë meriti është këta djemve sepse janë djemë të shkëlqyshëm dhe shpresojmë që të në brezat në rinit i marrin si shembull sepse meritojnë dhe kanë bërë një sakrificë të jashtëzakonshme. Sigurisht kur flas për djemtë mi, flas gjithashtu me stafin, me trenerin, me magazinierin, me Tosin, me Erjonin, me Albanin, me gjithë këta njerëz të cilët janë pjesë e kësaj. Kështu që edhe një emër në emër të tyre falenderoj dhe tashi të festojmë dhe të përgatitemi për Evropianin në cilin do ikim me kokë lartë dhe me pretendime se nuk do ikim si Shqipëria e vogël, por do ikim si Shqipëria e madhe. Festa më pas shpërthej në shesh, ku ngjyrat kuqezi nga qindra qytetarë u bashkuan në mbështetje të djemve të kombëtares.